Pas ngjarjes së rënë në Astir, inspektorati shtetëror i mbiqyrjes së tregut jep alarmin se një pjesë shumë e vogël ashensorësh në vend janë të kolauduar. Drejtori i mbiqyrjes së produkteve teknike, Julian Lupo, bën me dije se nga rreth 10.000 ashensorë në Shqipëri, vetëm 1.200 prej tyre janë të certifikuar. Rezulton që të ketë rreth 1.200 ashensorë që kanë mbyllur procedurat e vlerësimit fillestar të konformitetit, pra mund të themi që janë ashensor të sigurt. Llogaritja në rreth 10.000 ashensor që janë në përdorim. Ekspertët kryejnë inspektime në terren, por paralelisht është e nevojshme ngritja e një sistemi ku të regjistrohen të gjithë ashensorët. Duhet të ketë një regjistër kombëtar të ashensorëve. Regjistri po ngrihet nga inspektorati. Inspektorati gjithashtu ka ngritur edhe një sistem në kuadër të një projekti që do jetë ajo që pritet, ku t'jen të gjithë të hedhur të gjithë të dhënat ashensorëve në Shqipëri. Që ashensorët të jenë të sigurt, sipas Lupos, duhet që të gjithë pallatet të jenë të pajisur me administrator. Administratori është nga halkat më të rëndësishme për sa i përket procesit. Kjo është një nga problematikat kryesore, e cila është evidente për sa i përket administrimit të ambientit përbashkët. Bashkia e Tiranës nga ana tjetër vë theksin tek forcimi i bashkëpunimit mes administratorëve të zgjedhur në pallate, shkolla dhe inspektoratit. Po ndiqja rastin tek Astiri dhe pse nuk është kompetencë e bashkisë, por lidhemi kush ka shkolla me ashensor, lidhet me inspektoratin për t'i bërë dhe një verifikim të dytë. Administratori i pallatit apo në rastin tonë administratori i shkollës lidhet me inspektoratin shtetëror. Inspektorati shtetëror i mbiqyrjes së tregut është organ i ngritur në 2018, por vetëm gjatë vitit 2020 është vënë re një lëvizje administratorëve, mirëmbajtësve dhe pronarëve të pallateve për të regjistruar dhe certifikuar ashensorët.